organizuan ngjarje për 100 ditëshin e qeverisës së tyre me komunat që udhëheqin. Në momentin kur po prezantoheshin videoinqizime nga kryetarët e komunave se çka kishin arritur në këto 100 ditë, rrymë elektrike u ndërpre. Pas pak u ndezën dritat e sallës së madhe dhe të gjithë duar trokitën. E pa humbur më shumë kohë në skem për të dhënë llogari për komunat, u ftua lideri kësaj partie, Christian Mickoski. Në momentin që ai po fliste, iku energji elektrike, por Mickoski nuk ndali me fjalimin e tij. Sa se kuadrot e vëmërohen după mënesë që ditën e parë që kanë filluar me punë, kanë nisur edhe të realizojnë projekte. Gjatë prezantimit të tij, ekrani mbrapa her punonte, her jo. Menjëherë pas përfundimit të ngjarjes nga VMRO-u DPMNE, fajsuan pushtetin sepse nuk pati rrym në momentet kur Mickoski jepte llogari për punën e bërë në komuna. Pikërisht në momentet kur kreu i VMRO-u DPMNE, Christian Mickoski jepte llogari për atë që është punuar në 100 ditëshin e qeverisjes, nuk ishte rrym elektrike në objektin e Filharmonisë së Maqedonisë. Mickoski vazhdoi me llogaridhënie edhe në kushte kur nuk pati rrym. Pushteti LSDM-s dhe BDI-s ka borxh përgjigje dhe përgjegjësi për atë sepse nuk ka rrym. Kërkojnë përgjegjësi sepse askush nuk guxon të heshtë në demokraci. Me reagim kundër VMRO-u DPMNE doli LSDM. Thonë se kryetarët e komunave të VMRO-u DPMNE nuk ka nisur asnjë projekt dhe vajsojnë se krerët e komunave po e mbushin administratën me punësime partijake. To se 100 dena ne rabota i 100 dena ne uspeh. VMRO DPMNE ne napravi ništo nitu za građanite, nitu za opštinite. Nesposobnosta na gradonačalnicite ja pokriva vladata. Taka beše za parnoto vo Skopje, така и со мерките за енергетската криза. Обштините на ВМРО-ДПМНЕ почитувани не преземаат ништо за граѓаните. Нга ВМРО-ДПМНЕ тон се пър 100 дит, кројетарите нга радате кësaj партије кан реализуа 1090 проекте, 166 објекте капитале, 33 черде, 68 школа, 206 rrug dhe rrugica janë ndërtime sipër, 111 rjetë të ujësielse dhe kanalizime, 96 kënde për fëmijë dhe parqe, si dhe 200 deponi janë pastruar.